Ćuš još jednu... Gde si vrate? Ti, Povarsija, Kosovo. Povarsija. Ti si Kosovo? Kosovo. A, okej. Okay. Čekaj, Kosovo nije od Srbije, nije. Po na tërsa e festuëm, o, majmun, tërsa e festuëm, na, që... Je në majmun, majke mi. Majmun, po, majmunat vinë në Sërbi, e që atje... Majmun, po, ty që i kime. Majke mi. Midis, a i mojsh me midis Belgradit, kër ta... Ta ti shanoni, ta ti shanoni. Falemderit, unë e di mutë. We Marokinos, Atlanu Marijuana. We Afrikanos, Olofra Marijuana. We Albanese, Kalashpreta Tirana. We Imeqes Nich, we Filio di Putana.